Shifrat e publikuara së fundmi nga Instituti i Statistikave për tremujorin e parë të vitit 2022 tregojnë se numri lejeve të ndërtimit ka psuar rritje krahasuar me tremujorin para ardhës, pra tremujorin e 4 të vitit 2021 me 8%. Nëse do ta krahasoni me të njëjtën periudhë të një viti më parë, shohim një rritje me plot 58.2%. Sipërfaqja e lejeve të ndërtimit miratuar për ndërtesat e reja në tremujorin e parë të vitit 2022 është 1.031.088 m² nga 599.446 m² miratuar në tremujorin e parë 2021 duke shënuar një rritje me 72%. Numri i lejeve dominohet nga ndërtimet rezidenciale, kryesisht nga ndërtesa me një katë ose me dy kate. Ka të dhënat shohim se 397 leje gjithsej, 292 janë dhënë për ndërtime rezidente dhe 105 janë dhënë për ndërtesa jo rezidente. Mes lejeve për ndërtesa jo rezidente, numrin më të madh e regjistrojnë ndërtesat industriale me 39 të tilla. Instat përmes publikimit raporton se qarku me numrin më të madh të lejeve për tremujorin e parë të vitit 2022 është qarku i Tiranës, me 112 leje nga 99 leje të pajisura për gjatë tremujorit paraardhës. Ndjekur nga qarku i Durrësit me 84 dhe ai i Fierit me 48 leje ndërtimi dhe Lezhës me 45 leje ndërtimi. Scanintel gjithashtu ka analizuar rritjen e lejeve të ndërtimit sipas qarqeve krahasuar me tremujorin e 4. Shifrat tregojnë se rritjen më të madhe ka psuar qarku i Vlorës me 222%, pasuar nga qarku i Shkodrës me 117%, ndërkohë që rënjet e lejeve të ndërtimit kanë mësuar qarqet e Korçës, Kuksit dhe Beratit.